Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirëmbrëma. Po e fillojmë edhe një edicion tjetër të emisionit 2-1, për të përmbyllur kështu edhe një javë në fakt edhe një kampionat tjetër të elitës së futbollit të Kosovës. Po përmbyllur të një kampionat për cilin me përjashtim të ndeshjes së sotme, mbas sesionit do duhet ndeshjeve të sotme, mbas sesionit do duhet flisnim me goxha krenarie së SPAKU, kështu është folur për pothuajse 35-0 për të zhvilluara deri më tash. Por çfarë rije i dhan këtij kampionati ndeshjet e xhiros së 36 e sidomos përballjet Ferizaj, Dukagjini dhe Trepça 89 Prishtina mbetet për të parë në ditët e vjetra për të parë mbase edhe pasojat e atyre që më zbuti thën ishin ndeshje jashtëzakonisht të dyshimta për mënyrën se si luajtën futbollistët e katër klubeve, të cilat kishin lidhje të drejtë për drejta me njëra tjetrën, sepse dy klubet mysafire ishin në ndjekje të vendit të katërt në tabelë, por derisa dy klubet vendase po kërkonin pozitën e tetë, që do të kuptonte se nuk do të largoheshin direkt nga elita e futbollit ton. Megjithatë, qoftë Mitrovic, qoftë Ferizaj, ajo që u pasat i qiti hije të madhe dyshimi, xhiros së sotme, fillimisht të ndeshjeve, pastaj xhiros së sotme, por edhe në përgjithësi këtij edicioni të elitës së futbollit ton. Pa fije dyshimi, sonde do të flasim pak më në detaje, jo vetëm për këtë ndeshje, jo vetëm për këtë xhiro, por për gjithë mënyrën se si u luajt futbolli në Kosovë në edicionin 2022-2023. Ashtu siç edhe u ditë më herët, Ballkani sot u kurorzua me trofeun e titullit të kampionit, kurse një vend në garat evropiane deri më tash e kanë siguruar edhe dy skuadrat nga Gjilani. Rivalet lokal, Drita dhe Gjilani, që kanë mbyllur kampionatin në pozicionin 2 dhe 3. Nga elita, në mënyrë definitive, është larguar Trepça 89, përkundër asaj fitorje të jashtëzakonshme ndaj Prishtinës sot, ashtu siç u largua më herët edhe skuadra e Drenicës. Ferizaj me atë fitore, po ashtu të jashtëzakonshme sikur të 89-shit, i siguroi vetes një vend në barazh, ku do të përballet me skuadrën e Liris, që në barazhin e ligës së parë e mundi ekipin e Ulpianës. Ndërkohë, përveç futbollit pati edhe zhvillime të tjera, u mbyll kampionati edhe në handball, në të dyja gjinitë u zhvilluan ndeshjet e dyta të serisë finale dhe u fituan nga skuadra e Istogut, përkatësisht të Besa Famgas që e fitoi trofeun e kampionit për herë të 10 me radhë, kurse Istogu e fitoi titullin e kampionit për herë të 3 me radhë, duke dëshmuar pra këto dy skuadra që aktualisht thon fjalën kryesore në handbollin e Kosovës, qoftë ndër femra, qoftë ndër meshkuj. Interesante edhe futbolli evropian, tashmë janë përcaktuar kampionet në gjitha 5 ligat e futbollit evropian. Ishte një shtunë jashtëzakonshme në Gjermani, nga se Borussia Dortmund që pati fatin e vet në duart e veta, nuk pati një rival të lehtë sikur skuadrat kosovare, por në fakt arriti vetëm një barazim me Mainz në shtëpi dhe kësisoi humbi titullin e kampionit që përfundoi tek ekipi i Bayern të Munichut, që doli kampion për herë të 11 me radhë, duke e dëshmuar edhe një herë forcën e madhe që ka në futbollin gjerman, nga se edhe kur ka një edicion jashtëzakonisht me ulje ngritje siç e pati Sivjet, prap ja del të marr titullin e më të mirit. Do të jemi së bashku në shoqërimin tonë sonte pas një shkputje të shkurtër publicitare. Jemi kthyer sërish në studio, thamë që u zhvilluan takimet e xhiros së fundit e elitës së futbollit ton, do të shohim rezultatet e ndeshjeve të xhiros së 36 më pas edhe renditjen e skuadrave në tabelë. Rezultatet janë këto: Gjilani Ballkani 0-0 në ndeshjen e cilën teknikisht vendas është Gjilani, por në mënyrë të çuditshme u lut në Suarek, atje ku Ballkani e festoi titullin e kampionit. Trepça 89 Prishtina 2-1, Drenica Drita 1-3, Malisheva Llapi 3-2 dhe Ferizaj Dukagjini po ashtu 2-1, goli i fitores Mitrovic u shënuan minutën e 97, goli i fitores në Ferizaj u shënuan minutën e 105. Kampioni Kosovës Ballkani me 73 pik pas 36-0, pra kjo është tabela përfundimtare e edicionit 2022-2023. Në vendin e dytë Drita e përfundon kampionatin si nën kampion me 70 pik. Një vend në garat evropiane e siguron edhe Gjilani që e mbyll kampionatin në vendin e tretë me 54 pik. I katërt i përfundon Dukagjini, i pesta Prishtina, Malisheva me 48 pik, pra Prishtina, Malisheva në edicion që rrezikon të largimin e mbyll në vendin e 6 përkatësisht në mes të tabelës me 46 pik, duke lënë prapa vetës Llapin që kampionatin e mbyll me 43 pik. Ferizaj mbetet në barazh, do të luaj me skuadrën e Liris që e ka fituar barazhin e ligës së parë, mbyll Ferizaj kampionatin e vendin e 8 me 41 pik, kurse nga Elita largohen Trepça 89 me 40 dhe Drenica me 23 pik, që janë e pozitat 9 dhe 10 dhe që do t'jenë pjese ligës së parë në edicionin pasues. Por diskutuar për ndeshjet e kësaj xhiroje, por në përgjithësi se çfarë kampionati patëm këtë edicion, me ne sonte është analisti dhe bashkëpunëtori ynë për kohë gjatë Ajet Rusholli. Do të Rusholli, më mbrëmë, mirë se erdhët. Përshëndetje. Kurse në cilësinë e analistit të referimit, me ne sonte është Ismail Kasumi. Zotë Kasumi, mirë se erdhët. Mirë se gjetur. Do të Rusholli, kur e ideuam këtë emision, menduam të flasim
në mënyrë pak më analitike për gjithçka që ka ndodhur në editën e futbollit tonë në vitin 2000, në edicionin 2022-2023, por është pashmangshme të mos e nisim emisionin me atë që pam sot. Cila është ndesha që la shije pak më të çuditshme prej këtyre dy ndeshjeve që u zhvilluan, njëra në Mitrovicë, njëra në Ferizaj, Trepça 89 Prishtina dhe Ferizaj Dukagjini. Çfarë hije i japin elitës së futbollit të Kosovës ndeshjet e tilla dhe shfaqjet e tilla si këto që i pam sot? Po Bajram, unë mendoj që deri me ditën e po më dhe me këtë gjiro, mendoj kampionati ashtu ka pas një ashtu po më dhe një regullësi, ka shku gjithë do gjo në regullë, gjithë njësi pas me. Deri sa për gjiro në sot, më sigurisht që janë organet kompetente, gjithësish komisionit të cilat i përcjelin, jo vetëm këtë gjiro, mirë për të gjitha gjirot, dhe sigurisht që ato do të japin atë blersimin e tyne ashtu profesional. Çfarë hije se futbollit të Kosovës kjo? Me fond të drejtën, une tanë kohën kanë qemi i fokusum dhe 90-95% e kam për cilë, ashtu po mëndoj, edhe pse është ditë, do me thonë, ndeshja Balkani, ashtu po mëndoj, Gjilani, Balkani, nëse e marim shtu, sepse Niko Qire, dhe pse është lujt atje, më në thaj, në Soharej, Gjilani ka qenë ashtu Niko Qire, dhe me fond të drejtën, më ka interesu, tanë kohën, të thëme, e kam shqyquat e ndeshje, cilësia, dhe me thonë, se sa është cilësia, dhe me thonë, Balkani, apo këto kreu i tabele, që është deri në vendin e tretë, që do të në përfaqësojnë në gara ndërkomtare. Prandaj, fokusim ka qenë në këndeshe ma ashtu ma tepër, dhe rësa, këto blitësi i pashtë dikun gollat që janë shenu, dhe me thonë, ashtu në Ferizaj dhe në Mitrovic, por që e them edhe njëhere, që sigurisht nëse ka ku ta di unë dyshime, apo nëse ka atëre janë organet gjese të cilat do të mire me këto gjare. Por, me zetë atë pashmangshëm një edicion si kë, gjatë cilit një skuadrë kosovare luajti në fazë grupëve të garave ndërkombëtare, gjatë cilit patëm shumë rivalitet, qoftë për titull të kampionit deri në këto gjirot e fundit, qoftë për të shpëtuar rënjës nga elita, a e ka merituar një edicion i tilli futbollit kosovar të mbyllët me dy ndeshje që në një farë forme i japin hije dyshimi mas lehtë i thonë krejt kampionatit? Po, mendoj që ndoshta me gjithse them, ato detalet ne ashtu po thëmë, nuk i dim, kem pa që vërtet, tash veç po ndëgjojmë që ka pas ashtu vazhdime, dhe më thonë ashtu edhe të njena dhe të ndeshja tjetër, vazhdime të cilat dhe më thonë, kanë qenë ashtu kompenzime të referve gjegjës, shtu që po thëmë edhe njëherë dhe më thonë, sigurisht që këtë gjitha këto, për të gjitha këto do të jenë komisionet të cilat do të japin verdiktin ashtu përfundimtar të këtyne dy ndeshjeve të cilat nëse dyshohet që ka pas ashtu diçka. Ismail, je përkohë gjatë pjesë e futbollit Kosovës në rolet ndryshme, kryesisht si refer, pastaj edhe në rolet ndryshme. Po besoj që nuk është hera parë që në elitën e futbollit tonë shohim shfaqjet e tilla siç kemi pasur, qoftë Mitrovicë, qoftë Ferizaj. Çfarë përshtypje i japin këto në përgjithësi për kampionatin nëse shohim përfundim të kampionatit me dy ndeshje të tilla në opinionin tënd? Po dal pak edhe pi rolit të analistit të referimit, por njohës edhe të njëriu që është pjesë e futbollit Kosovës për kohë shumë gjatë. Meram, flasësh të bëjsh një paralele për shkakun prej kampionateve tjera dhe kampionatit ton, normal që kjo, unë para emisionit bisedojsh edhe me Bacina Jetë që ka qenë një kampionat jashtë zakonisht i mirë deri momentin e... Aty është këtë ideja. Por prapë se prapë po thamë... Sa është të dhimshme që një kampionatit tilë, edhe në vend që të flisnim sot për një kampionat të jashtë zakonshëm, të flasim për dy ndeshe që i qesin hije një kampionatit tilë? Unë pëthom që keq, s'po mujë që ka me thomë më tjetër, por pëthom që edhe në kampionatit tjera evropiane, kur janë dy lojt e fundit, mos harro se gjdo kampionat ka vinë dherit e këto, ndoshta, s'po thomë trukimet, po vinë dherit një marveshje, por e keqja që nga zdi mas marveshje me bo, që ajo me e keqja, unë e pashë se dy ndeshe të këmë përcjel edhe një psa e këshqit shana tjetër në kanal, o këthesha në këtë kanal, po prapë se prapë po thonë që i ka rëdhon një hijet keqe futbolit, edhe pse futbolit i Kosovës në vitet momentalisht që jem, unë e këmë marë në bindje që ka pas një avansim jashtë zakonisht madhë. Edhe në rrugën e këti avancimit madhë vinë dy ndeshe tila, a patë në gjajsh me rritë në dërbjet ndeshjeve? A ishin përthuj se kopjet njëra tjetërës? Qofta jo në Mitrovicë, qofta jo në Ferizaj? Momenti që një ndeshja njës 9 minuta, tjetër 17 minuta ka vazhdime, dje që ka qenë, ka pasë
Unë po them që prapë dyat kanë qenë njëjta, por po pra do po flas, ishin dukeshin të ngjajshme. Dukeshin si janë të ngjajshme dyja sepse çato dy ndeshje kanë qenë me rëndësi, çato dyja kanë vendosur o për Evropë o për me rase barazh. Dhe me këtyra ndeshje kanë qenë krejt miqësore. Gjithçka po, gjithçka ka qenë. Unë pra po them që organet e federatës besoj që do të dalin sa më shpejt me një konkludim tyre dhe normal tu i kërku raportet pe delegatëve, pe referve dhe pe normal dhe ati që kanë qenë njerës që jemë mbikë shyre të atyre dy ndesheve, por prapë se prapë përthom që besoj që organet e federatës me siguri do të marrin masa që se ka pas dyshime edhe besoj që dyshimet kanë ekzistu deri dhe, kon? Në qofë se ka pas dyshime, s'mujna me thonë se dyshime ka shumë. Në qofë se ka pas diçka tjetër, është tem tjetër. Dyshime ka, mas leti me thonë një dyshime. Unë thash, janë disa dyshime që duhet me lëshu se na kemë raste për shama ku ti ki drejt edhe me dhonë edhe mjetë, në qofë se dhonë me lëftu për me ndjek fitoren. Me ndjek fitoren. Me ndjek fitoren, po. Tash që flitet për shama që ka dhonë Bayern Mainz-it, ka dhonë jashtë akunisht mdoja, premijat mdoja, ka dhonë beqë me nëzirë. Në atë formë të stimulon fair play. Normal. Po unë përdojmë që prapë federata dhe tullit edhe dhe te analizan, shqyrë që janë në inqizimet, ka dokumente, argumente sa të dush, pra jurej sukses komisionet të përnojnë. Zotë Shosholi, për te i këtyre dy ndeshjeve, qëfar kampionati po përmbyllim? Si u lujtë futbolin Kosovë në edicionin 2022-2023, që ka ishte e veçantë në base në krasë me edicionet para prake? Po, kështu Bajram, çdo kampionat ashtu i ka specifikat e veta, i ka karakteristikat e veta, pra dhe ky kampionat i ka pa specifikat dhe karakteristikat e veta. Ne jemi dëshmitar të asaj, do me thonë, kur them specifikat, do me thonë që në sezonën pramerore qysh shumë gjiro për para, do me thonë, është ditë që dyje për vetë kreun e tabeles, do të jenë vetëm dy ekipe, do me thonë, për vendin e parë, ashtu do të konkurojnë vetëm dy ekipe, Balkani edhe Drita, apo Drita edhe Balkani, e që nuk ka qenë, po më dhej, në kampionatet e kaluar, do me thonë, të dihet që vetëm cilat ekipe do të konkurojnë për titullën e matë mirit, vetëm renditja është, dhe më thonë, nuk është ditë renditja përfundimtare, kush do tjetë i pari, kush do tjetë i dytë. Gjithashtu, shumë gjiro më përpara, është ditë që një ekip, Drenica, e cila për herë të parë, dhe më thonë, do të garojnë në ligën e parë, apo në kategorinë e dytë, është ditë shumë gjiro përpara, dhe më thonë, që do të largohet nga liga. Vendin e tretë, të cilën, themë, gjatë tërë sezonës pranverore e ka qenë e postume, dhe më thonë Gjiljani, me gjithë se në mënyrë ashtu periodikisht ka pas edhe konkurencat, dhe më thonë që ju ka në afru qoftë, po më dhe i dikon Dukagjini, Prishtina, një kohë në shtarë dhe Lapi, edhe ata dhe më thonë e kanë majtë, janë stacionu në atë vend dhe atë vend e kanë rrujë vend në tretë, dhe me thonë ma kontestusja ka qenë, dhe më thonë barajë, se kush do të qëtë një barajë dhe kush do të largohet, dhe më thonë ekipi dyti cili do të direkt. Pozicionit 8-9 të abil. Shtu që mirë këte i patëm, dhe më thonë gjiron e fundit, dhe më kush do tjetë në barajë dhe kush u largu, dhe më thënë ekipi i dytë që u largu, dhe më thënë nga elita e futbolit kosovarë. Tani, nëse referohëm disa gjona, kështu po mendoj, unë mendoj që nëse mendojmë në atë progresin e futbolit kosovarë, unë mendoj që në përgjësi hiqë këtë, dhe më thënë që e cekum, dhe më thënë, unë mendoj që në gjdo kampionat në njëansë, ashtu në një njëansë, jo nështë shumë të theksumë, mirë po kemi pas një progres ashtu në futbolin kosovarë. Në cilin aspekt kemi progres pak ma evident? Më herët e ke thonë disa herë që ka gogja shumë pjekje në lojt taktikët skuadrave. A është kjo progresi ma i madhë që është bu? Po është shumë më rëndësi, bajrem na të konkludojmë, apo të vlerësojmë nështë ta se sa cilat segmente ashtu i kemi prezent në futbolin kosovarë segmentet dhe më thonë që janë aktuale në futbolin bashkohorë. Duke filluar, për shumë, prej presingut, kunder presingut, pashtem tranzicionit në të dy fazat, në fazën defanzive, fazën ofanzive, lojën në blokës i dhe në përgjësi një ekip, apo një, sa kemi kompaktësi si tërsi të një ekipe, po të ekipeve tona ashtu kosovarë. Unë mendoj që
janë disa ekipe të cilat domethënë i kanë këto komponente, natyrisht, ne nuk mund të presim që këto të ekzekutojnë sikurse në Premier League, Bundesliga apo në La Liga, mirë po, konform cilësisë të cilat ne kemi, unë mendoj që të gjitha këto i kemi prezant në disa ekipe. Posaçërisht kisha veçu këtu, jo pse është ashtu Ballkani i parë, mirë po me të vërtetë ashtu një ashtu ekip e cila ja ka i ka përngjuar shumë këtu në segmenteve të cilat tu ne ashtu i seka më parë, pastaj e kemi normalisht tash po vjen si në bazë të renditjes, mirë po i kemi edhe këto ekipe, domethënë që janë ashtu Gjilani, Drita, ashtu domethënë Dukagjini dhe Prishtina deri dikon, domethënë që i kanë pas këto segmente, domethënë në lojën e tyre, normalisht jo të gjitha ashtu në një cilësi të njëjtë, mirë po, sesë ndoshta ashtu nga pa. Zotë Shosholli, do të ndjekim kronikat fillimisht nga takimet e xhirosë sotme, pastaj do të flasim pak më në detaje për mënyrën se si kanë luajtur skuadrat pothuajse veç e veç gjatë edicionit 2022-2023. Do të ndjekim një kronikë që pasqyron atë që ndodhi sot në Mitrovicë dhe në Ferizaj, në një kronikë vetme. Dy ndeshjet që patën lidhshmëri gjatë mëdha ndërmjet tyre, qoftë në luftën propozitën e 4, qoftë në luftën propozitën e 8 në tabelë, duelet ndërmjet Ferizajt e Dukagjinit dhe Trepçes 89 e Prishtinës. Të gol të shënuar në minutat shtesë. Ferizaj ka fituar ndeshën ndaj Dukagjinit dhe ka mbetur në pozitën e 8 të Superligës. Mbetjen në Superligë me gjithatë skuadra Ferizaj do ta kërkoj përmes play-outit derisa nga Superliga ka rënë Trepça 89, cila pavarësisht se fitoi ndaj Prishtinës, nuk mjaftoi për të shpresuar në mbetje. Ferizaj duhet të fitonte për të siguruar pozitën e 8 të barazhit, ndërsa Mitrovicasit përveç fitores duhet të shpresonin edhe në gabim të Ferizajt. Të dyja ndeshjet do duhet të luani në të njëjtën kohë, por në Mitrovicë ndeshja nisi me vonesë e pas fillimit të takimit në Ferizaj, ajo ndërpre pas hedhjeve të mjeteve tymosëse nga tifozët. Një taktikë kjo për të parë se si po ecën rezultatet në secilën ndeshje nga udhëheqësit e këtyre dy klubeve. Ferizaj kaloi parin në avantaj në minutën e 14 për ball Dukagjinit, ndërko në rizda lushta të Mitrovicës, ishte Prishtina, që mbylli pjesën e parë në përsi, ndaj Trepçës 89. Mirë po pjesët e dyta ishim përvecë dramatike më shumë të turpshme për atë se çfarë bën të katër skuadrat në fushën e lojës. Në ndeshjen Ferizaj Dukagjini mysafirët shënuan golin e barazimit në minutën e 82, ndërsa në Mitrovicë është 89-shi që shënon golin e barazimit ndaj Prishtinës në pak minuta dallim. Me këtë rezultat, megjithatë janë sërish Mitrovicasit që binin nga liga, por në Riza Lushta gjyqtari kryesor dha 9 minuta shtesë e Mitrovicasit shënuan golin e përsisë në minutën e 96. Si po rrëdhnin gjërat në Ferizaj, Trepça 89 do të shpëtonte, por atje gjyqtari kryesor dha 17 minuta loj shtesë. E gjatë saj periudhe ndodhi gjithçka. Fillimisht u anulua goli i Fazliut për pozitja shloje, e menjëherë u akordua penalti për vendësit, por që u anulua dhe kjong pas rishikimit me VAR. Kulmi kësaj ndeshje ishte minuta 104, kur nga ky harkim për Ferizajn, godet me kokë Fazliu dhe topi shkon në drejtim të portierit Altik Muaxhiri, i cili me këtë reagim Çesharak i mundëson Ferizajt golin e përsisë dhe të fitores, që mundëson skuadrës e Ferizajt të luajë në barazh javën e ardhshme ndaj Lirisë në betejën për të mbetur në Superligë. Ismail, a ka diçka që s'është kontestuese këtu? Kem një rast. Në cilën ndeshje? Në Trepça 89 Prishtinë apo Ferizaj Dukagjini? Edhe ta në dyat kem ka një rast. Hajde të shohim. Cilën më donë pa mas pari? Rasti Ferizaj me Dukagjinin. Po. Është momentin e parë e referon referi referon penalti. Gjaj se lojtari ka luajt me dorë, por mas asaj shkon dhe shikon varin, vari e kërkon edhe anulon,
anulon normale, anulon edhe penaltin, edhe anulon edhe kartonin e vet. Ma mirë është komelon që të penalti, bre, s'ma e se s'far gollet nga po mas nej. Ajo është, referi, unë kom thonë gjithmonë që është referi më i mirë është ai që din me menagju lojnë. Nuk është që s'din, si din regullat, po menagjimi lojës është shumë e rëndësi. Pra, këtë rast, varje e ka anullu dhe normal që i anullohet edhe kartonin e vet. Tu? Edhe këtu e kemë vetëm këtë rast, rastin e penaltis. Po. Është një penalti se lojtari i Trepshës shkon me dy durët dhe në lojtarin e Prishtinës, pra shikoni referi është shumë afër, edhe është penalti me të drejtë. Në tonë këto e në rastet e vetëm nga të dy ndeshje. Të shumë tash një kronik që përmledhë tri ndeshje tjera të zhvilluara ditën e sotme, ceremoninë e shpallës e Balkanit kampion, në fakt kontinuimit të Balkanit si kampion që mbrojti titullin e kampionit në ndeshje ndaj Gjilanit, që në fakt ishte Gjilani Balkani po zhvillua në Suarek, si dhe nga dy takimet tjera, ajo ndërmjet Drenicës e Dritës dhe Malisheve se Lapit. Balkani ka festuar para tifozëve të vet në stadiumin e qytetit titullin e kampionit të Superligës duke ngritur trofeun e fituar një javë më parë. Suaregasit në ndeshjen e fundit të sezonit, të cilin do duhej ta luanin me Gjilanin në terrenin e kësaj të fundit, bën kërkesë të pazakontë që ndeshjen e fundit të sezonit ta luajnë në Suareg në mënyrë që të festojnë para publikut vendës. Balkani e mbylli sezonin me 73 pikë, 3 më shumë se Drita në vendin e dytë. Me skuadrën Gjilanase që është rivalja vetme dhe e denë e Balkanit në luftën për titullin kampion, madje gara për titull ishte e paqartë deri javën e kaluar, kur Gjilanase të mposhtën në shtëpi dhe Balkani e shfrytëzoi gabimin për ta siguruar trofeun. Skuadra Ilir Dajës vitin e kaluar u shpall kampion për herë të parë në histori të klubit, duke u kualifikuar edhe në fazën e grupeve të Ligës së Konferencës. Skuadra kampione do të luajë në kualifikimet e Ligës së Kampionëve për edicionin e ri, ndërko Drita do të luajë në kualifikimet e Ligës së Konferencës. Vendin e tretë e Zuri Gjilani që pashtu do të luajë në gara evropiane, konkretisht në kualifikimet e Ligës së Konferencës. Skuadra e katërt nga Kosova që do të luajë në gara evropiane me shumë gjasa do të jetë Dugagjini i Klinës. Skuadra që përfundoi në pozitën e katërt, kjo pasi në finalet të kupës do të luajnë Gjilani e Prishtina dhe për faktin se Prishtina nuk është e licencuar për garat evropiane, ky vend do të takojë skuadrës në pozitën e të cilën është Dugagjini. Në ndeshjet e tjera të gjerës së fundit të Superligës për këtë edicion, Malisheva e mposhti Lapin 3-2 dhe Drita që fitoi në Skënderaj ndaj Drenicës 1-3. Në ndeshjet tjera ka raste kontestuese zoti Kosovë. Kemi në Gjilani Ballkani nuk kemi raste. Po. Kemi në Malisheva Lapi kemi penaltin i cili është akorduar me është një penalti i cili është akorduar me anë të varrit dhe prap këtu preferi nuk e ka referu, por mos që ka shiku varrin ka pa që është një shtyrje nga mbrapa. Pra penalti është referu pastaj. Është referu me anë të varrit. Vetëm ky rast. Po. Drenica, Drita. E kemë vetëm një rast, është një pozit jashtë loje, ku asistenti këtë rast. E kemë këtë rast, është shifët që është shumë i avancum, lejtari, edhe e ka në lu asistenti me të drejtë. Vetëm këtë rast është. Këtë rast është veç. Mirë, të kthehemi të flasim zoti Shosholli ashtu siç edhe kishim ideuar këtë emision, flasim pak më në detaje për mënyrën se si kanë luajtur skuadrat, duke filluar që nga kampioni aktual Ballkani, është fol shumë që ka pasur edhe ngarkesën e ndeshjeve në fazën evropiane, lodhje të mëdha sidomos në pjesën e parë të kampionatit, cilat kanë qenë karakteristikat e lojës së Ballkanit, se fokusohemi fillimisht vetëm tek kjo skuadër gjatë edicionit 2022-2023 dhe ja ka ndryshuar diçka në fatin kalimtar të janarit kur i është larguar një prej lojtarëve vet kryesor siç është Ermal Krasniqi. Po, Balkani më mendoj, me gjitha the është me plot mëri, dhe me thonë, e mpron titullin, sepse dim dhe me thonë që vitin e kalum ishte kampion, dhe shumë herë është më vështirë të mprosh diçka që arrinë, se sa të arrish për herën e parë. Se që mendoj, edhe njerë për e them, me plot mëri, Balkani është ashtu i pari, i cili e pat një kohë një krizë,
në sezonën pranverore, mirë po ajo krizu te i kalu ashtu shpej dhe ashtu madhësia e ekipit tosh dhe më thonë kur hynë në një krizë qoftë rezultateve, qoftë lojës që atë krizë dhe më thonë te i kaloj sa ma shpejt. Unë mendoj që Balkani edhe pse i kishte 6-7 loj ashtu pa fitore, mendoj e te i kaloj jo atë shpejt, mirë po me gjitha the e te i kaloj dhe e mbrojti titullin. Tani nëse ashtu po mendoj analizojmë lojën e Balkanit, unë mendoj që Balkani e ka një mix loj, kur them mix loj, ku ka shumë ashtu po mendoj elementet të futbolit, pjesë apo segmentet të lojës të futbolit. Një ndër to është të më thonë që Balkani, karakteristikë e lojës e Balkanit është që 70-80% aksionën fillon nga reparti i mbrojtjes, apo shumë herë edhe nga portieri, e posaçërisht nga dy stoperat, më thonë Delova dhe Jashanica, dhe bile ndeshjet e para, dikun 6-7 ndeshjet e para të sezonës pranverore, nëse zgaboj, jo, s'po gaboj, po statistika që tu kanë të regu që ata, dhe më thonë, kanë pas pasimet më të, në numër, më të madhe dhe kanë pas, ashtu, dhe më thonë, kështu po mendoj Delova edhe Jashanica. Që të cilët e bartin topin deri te reparti mes fëshor, apo shumë herë, dhe më thonë, te reparti, dhe më thonë, Sulimus, e kur thash për atë mix lojen, përveç lojës Balkanit që e ka, dhe më thonë, që lume me pasime, dhe më thonë, në thellësi, e ka, i ka dhe diagonalit, po sa që po e theksoj, po e potencoj Delovën, qofë me diagonale, dhe më thonë, të gjatë në erë, qofë me diagonale, dhe më thonë, Zhagazi, e që i e ka përce në mesin e fushës, dhe e prish pasimet e tila, thua zakonisht janë sikur se në tunel, dhe më thonë, ku në tunel shihet vetëm një dritë, dhe më thonë, edhe, mirë po, këto janë, dhe më thonë, këto e shohin, dhe më thonë, vendin e duhun, ku duhet topi, dhe më thonë, të vi, e që në shumë rase, ashtu e bënde lova, dhe, them, është kapërcimi i mesit të fushës, ku zakonisht thua që organizimi i lojës, jo thua, po bëhet në mes fushë, dhe risa, dhe më thonë, ta me shume me pasime të sakta, dhe njëherë po e se kësaj Delova, dhe më thonë, i bënë këto pasime. Dhe pastaj, kur thomë mix, dhe më thonë, i ka pas gjithashtu, dhe më thonë, edhe këto pasimet, po thomë, në thellësi, qoftë në mes fushë, qoftë në repartin e finalizimit apo në reportin më të avancuar, do të thonë pjesën e avancuar. Shumë herë jepen topa prapa shpinë ku kundërshtari shumë ashtu ndaj vështirë mund të kontrolloj. Dhe kështu që them një pacajet, a unë me të veç me të bëni një pyetje kështu më profesionale për juve. Po. Një kampion edhe një nën kampion. Gjatë tërë ndeshjeve 36 ndeshjeve kalon ona 1-35, 1-38 pikë. A mos janë shumë për shkak të kampionat në kampion si numri i pikëve që si numri i pikëve me 73 pikë për 36 ditë, mos janë pak. Tu po për shkak në kampionate të tjera për 38 xhirove kanë 90 92 pikë 94. Po, të kishim një tretin, një ekip tretë, pak që do të ishte afër tyre. Kanë pas konkurrencë, vërtet thosh që unë po mendoj që dy as kampioni as nën kampioni nuk kanë qenë në nivelin e duhur, ose në nivelin e duhur, ose kjo flet shumë për oscilime. Ose kjo fletur bara për ligë që është gjithashtu shumë për afërt në cilësi dhe nuk ka shumë dallim. Unë sepse në 20 skuadra. Jo, për ato s'ma ju në thash, do me thonë që ka pas kriz, ashtu edhe Balkani, ka pas kriz, do me thonë, edhe drita, që nështë edhe të drita do të nëllë, mësi edhe vetë, po më dhe ashtu Gjilani, po folë për vendet. A është ma shumë kriz e këtyre të dyjave, a është tregu si cilësisë për afërt brenda ligës. Brenda ligës, sigur. Pavarësisht krizës, prap kanë ma shumë, kanë, Balkani ka 9 më pik ma shumë se veni 3, drita ka 6 më pik ma shumë se veni 3. Po, për atë do më thonë që ka qenë një balansim dhe një cilësi e cila ne për shumë lajta marim hiqë lojnë e zotë, do më thonë një Ferizaj, cilin për 13 pikave, do më thonë ka në 48... 24 piki ka fitu në pranverë. 28 piki ka fitu. Në pranverë. Ma shumë se 2 fishën e pikve të vjeshtës. Ma shumë se 2 fishën e pikve të vjeshtës. Edhe Dugagjinin, i cili gjithashtu, do më thonë, ka qenë në start, ka qenë... Ekipi i Barashit, i cili për shumë, i ka fitu këto në lojt e këtyne naltë ekipeve të parin e dytin e tretin e këtë treni kam bujt. Dhe me këmë Barashit ashtë është... Ja, një mujtë si ka mujtë, krejtë. Po, në këtë grupin e 4-të, a ka fitu këndër ditës, po? Po, Balkanin se ka mujtë. A ka fitu këndër Gjilanit, po? Balkanin jo. Prishtinën e ka mujtë, po? Po, Balkanin se ka mujtë. Gjitha ekipet që jënë konë naltë, Ferizaj i ka mujtë. I ka mujtë, po.
Po për atë po thonë është gallë një balancim i cilësisë që nuk ka pas shumë dallim. Edhe Dugagjini në njëjtën gjë, domethënë që në fillim të sezonit vjeshtore ka qenë domethënë në pjesën e poshtme të tabelës. Mirë po, duke u zhvilluar domethënë ashtu sezona pronverore ka kap një formë, një mos them full form, mirë po një formë mjaft të mirë domethënë që arriti domethënë që të se vënë në vendin të mbarojë në vendin e katërt. Dhe kur e them edhe ashtu po mendoj te Ballkani dhe njerë të kthejmë Bajram. Dhe më thonë, është karakteristikë tjetër e Ballkanit, thash ajo Miksloja, dhe më thonë që e bën një pressing të lartë në zonën e kundërshtarit, dhe në atë pressing, dhe më thonë, pressingu dhe kundër pressingu. Kundër pressingu, dhe më thonë, sot e kompercil me shumë vende, edhe shumë lojtjera, dhe më thonë, në atë moment, dhe më thonë, që Ballkani, dhe më thonë, e humbë topin, me njëherë, dhe më thonë, e ka pressingin, apo kundër pressingin, ku qëllimi është, dhe më thonë, që topi të rikthehet në pozitim në vendin ku është humbë. E që shumë herë Ballkani do më thonë e arrit, për atë edhe Ballkani do më thonë ka një përqindje shumë të madhe të pozitimit të topit. Mirë, me që po flasim për Ballkanin, sa ka gjasa kjo ekip me përsërit suksesin e një viti ma herët, qëfar i duhet Ballkanit për të arrit edhe një herë të bëhet pjesë e fazës e grupeve të garave evropiane? A do tjetë ma e fështirë këtë vetë, apo do tjetë pak ma letë të e pas parasysh përvojen që kanë nga edicioni i kaluar? Mirë, Bajram, në futbol, në sport, përsa që në futbol nuk ka asgjë absolute, ne mund të më mirë, po sigurisht që për Ballkanin do t'jetë një motiv, dhe më thonë që ta së paku, ta përsërisë, dhe më thonë suksesin e vitit të kaluar, që do t'jetë ashtu shumë e vështirë. Unë mendoj që, kur e the atë se çka duhet të përmirësoj, unë mendoj që në reportin e mbrojtjes së Ballkanit duhet, dhe më thonë, që t'jetë shumë ma kompakt, dhe më thonë, defanziven nuk e ka kompakte, kur them nuk e ka ashtu kompakte, po sa që ishtë në... Po me ndonë si ekip, jo si repart. Jo, si repart, sepse në box zonë, dhe më thonë, vendosja, nëse dhe më thonë, i analizojmë shumë lojë tjera, dhe më thonë, Ballkani shumë ashtu golla ka pranur, dhe më thonë, prej lojës në ajer, apo prej lojës dhe cita mrena 16, dhe më thonë që në box zone nuk e ka një renditje, një vendosje ashtu të mirë, dhe më thonë ku nuk mbëllohet ashtu lojtare i kundështar, nuk markohet, si edhe nuk markohet ashtu zona, dhe më thonë ashtu në 16. Pra ndaj më mendoj që nuk këtë repartë... Në aspektin e lojtarve që i duen, po mendoj përforcimeve që i duen, ku menon që ka nevojë më shumë timi po funksionon. Unë mendoj që edhe reportin e mbrojtjes thash mirë, po mendoj që edhe një golashënues, edhe pse Albini Rahmoni ka shpërthyer, domethënë ashtu, domethënë në këtë sezon, edhe plotësisht themi ndoshta e ka ashtu Ermalin, ka qenë një ashtu jo zavendësimi i tij dhe një lojtar tjetër i krahut në Sulma, ajo nevojë kogja e madhe për Ballkanin. Po sigurisht po, sigurisht po, sepse mirë, edhe Korenica edhe pse i posedon cilësitë e shënimit, cilësitë në organizimin e lojës. Më thonë, nështëta i mungon ajo, jo nështëta, po i mungon pjesa defensive, dhe më thonë e lukë. A është ma shumë Korenica një farë dhetëshi modern që mundet me nuk përdojrë si sulmuesi dytë, në afer sulmuesit, por shuma brenda, jo në vijë. Sulmus në nëhije, dhe më thonë, prej planit të dytë, dhe më dhe po thuët zakonisht sulmusi në nëhije, dhe më thonë që ma tepër e ka, dhe më thonë, intuitën për shënim dhe ashtu përparësi ka në kreativitetin, dhe më thonë, e lojës e ti. Pra ndaj, unë e mendoj që këto, për atë dhe më Ballkani, unë mendoj, duhet ta bëj një balansim të lojës të ekulibruar të ekipit, dhe më thonë, në duke filluar prej reportit të mbrojtjes, mes fushë edhe në sulm. Edhe në, qka i mungon në shtabë Ballkanit, që për ta përme qenë si preventiv e reportit të mbrojtjes të Ballkanit, me dhe që i duhen dy mes fushorë, korektor, dhe më thonë të cilët e korrigjojnë, dhe më thonë ashtu, mes fushën, mirë po një kosisht jonë krahi fort i reportit të mbrojtës, të cilët krijojnë një kompakci defanzive shumë të mirë. Pra ndaj, mendoj që aty duhet, edhe pse Edvin Kuqe dhe Zyba, mendoj që janë mjaft ashtu në atë mirë, po mendoj që duhet me pas në... Êshtë edhe e mërlohë në atë pozit lëtari ri që ka fillu të në vitin e fundit. Edhe pse... Shremu e kemi edhe mërlohëm në aty, mirë, po nështë edhe një pak playmakeri, që dhe më thonë ashtu fantazisti, që dhe më thonë din të... Që është i mirë edhe me top, për ta më të për para. Mirë, po drita, qëfar pati pozitive këtë edicion, qëfar i mungojnë finisht kampionatit, si e shreti edhe këtë qështin e ndrimit të trenerve, është diskutu jashtë zakonisht shumë,
që ajo mund tjetë një prej arsyeve pse dritës i kushtoi për me titull të kampionit fare në fund, sepse pati avantazhin ndaj Ballkanit dhe në tri xhirot paraprake para kësaj. Pra, e lëshoi atë avantazh duke marrë një pikë nga nënt të mundshmët. Po. Po drita në 4 xhirot e fundit, domethënë prej 12 të ka marrë 4 pikë, 4 pikë. Okej, por ashtoj këto 3 të fundit që realisht nuk është që kanë shumë vlerë se titulli u përcaktua më herët. Në 3 xhirot paraprake, prej 9 pikëve të mundshëm morën 1. 1 pikë, vetëm 1 pikë, po. Barazimin me Gjilanin. Domethënë ka humbur prej Malisheva dhe nga Ballkani. Prej Ballkanit edhe 1 pikë ka marrë me Gjilanin. 3 ndeshje të zhvilluan me Gjilan. Në shtëpi. Për dritën unë mendoj që drita mirë, noshta dhe sigurisht që e that ti Bajram ato, më thonë, ndrimi i trenerëve, unë mendoj që te drita ashtu ka luajtur një rol, mirë, ka luajtur një rol për mua negativ. Po, sepse ne me dritën nëse periudhën e Ardianit në Uhiu, domethënë jemi mësuar një dritë që se ka pas një lojë kombinatorike, lojë më të ngadalshme me kombinatorike, e cila domethënë me kombinime të më të ngadalshme që i ka mundsuar është të pozicionohet kundërshtari, po megjithatë gjithmonë ka gjetur rrugën, e ka gjetur rrugën të vijë deri te golli dhe shumë nëse i referojmë asaj domethënë periudhën të Ardianit në Uhiu, atëherë domethënë ka pas shumë shënime domethënë edhe minutat e fundit, sekondat e fundit të lojës domethënë që lojë durueshme, por që një qetësi dhe një durim, domethënë ty. E që tash domethënë, më fal se po të ndërpres. Në këtë futbollin modern edhe kogja dinamik, kjo lojë e durueshme apo vjen pak duke dal pak prej modës kushtimisht thon. Them mos them demode mirë, po sigurisht po. Sigurisht po. Sepse tani domethënë kërkohet një lojë e shpejtë dhe të shfrytëzon, domethënë hapësira sa më shpejt sepse kur vendoset kundërshtari është po filozofia e krejt lojës futbol është hapsirë ko. Edhe ko, po. Hapsirë edhe ko. Masa jetë, sa erë të bëjë një pytje, si profesionalisë, du me më përgjizë edhe profesionalisë. Jo. Edhe sinqeresht më përgjizë një pytje, po ta bëjë unë e kështu. Sinqeresht po flasë. Tregom, a ti si trenerim shumë vjeqarë, normal të kem idol i trenerve kosovarë tërë, a kështë shku një ekip 5 lojt e fundit ku për objektive kanë me qenë kampion, për objektiv, ashtu e kanë marë edhe Grekun, për atë e kanë marë, a kishe shku ti me një herë, edhe qka kishe mujtë me ba për 5 gjirët e fundit? Mi, para se të përgjigjesh ti të aplotësoj pytjen, edhe një, po besoj që idejën e pati me shku në një ligë kretë tjetër, cilë nuk e punu asë njerë ma herët, se për klubin Kosovë besoj që të të ishte gogja ma e letë për ju. Edhe në Kosovës besoj që i shku 5 gjirët e fundit, po sidomos në një ligë tjetër. Po, ku është objektiv kampioni. Po edhe një përdojmë, kur edhim se treneri Arsim tha që ka qenë në objektiv të klubit, dhe me ka luftu, edhe u konë në përvend parë. Smajnë, okej? Informacion të brendshëm nuk kom, e kom thonë në emisionet e kaliume. Spa ku një luftimin zyrtar të dritës është tonë që Arsim tha që është largu prej klubit. Ka dhënë dorëheqje, jo që e kanë largu. Kështu që nuk mundesh me majtë njërit me zëri, Ismail. Jo, në qëse ka bo, unë përdojmë prapë pra arsimi, unë prapë përdojmë që tash... Kjo ka qenë një optimi zyrtari klubit. Pej kampionit, tuk ka frigu pej lojve, në qëse ka bo qëta. Frigu pej kampionit, tuk ka qenë një optimi zyrtari klubit. Për tërjek, për shamë, kur je një objektiv, edhe din që nuk je largë e vendit parë, edhe tërjek është vetë, aty unë nuk pëmuj, absolut nuk pëmuj. Ajo tem tjetër, po njoftimi zyrtari klubit ka qenë që Arsim tha që ka dhënë dorëheqje dhe ka qenë dezitivisht e shkruar, e mbaj mend shumë mirë në komunikatën e klubit, për kundër insistimit klubit për qëndruaj ka insistu për të largu. Jo, e një, po se një fjesht ligën. Oshtë, s'ma jo, mirë, treneri si treneri gjithmonë zeja, treneri dhe me thonë ata që për momenti i nëmë pa punë dhe me thonë pretë angazhman. E thash të përgjigjem në atë pytjen të ure, nuk e dija kësha pranu për 6 gjire me thonë të drejten, ajo është... Po se dhe mos në një ligë tjetër. Pytje madhe, po, po sa që në një ligë tjetër, mirë po është pytja tjetër edhe ma e rëndësishme. A është dash drita dhe me thonë që të vi dherit të ndryshimi i trenerit. Nëse veç Arsim tha që i ka dhënë është dërhiq, do me thonë nuk ka pranu të vazhdoj, atëre a ka qenë me logikshme që të vazhdoj, do me thonë të ndimë ato ndimë. Sepse, me njëherë, të them këtë, Afrim Shahini e ka udhëheqë, do me thonë ka qenë si është si një gjoker, do me thonë gjithmonë të ndryshime dhe trenerëve është ai, do me thonë që edhe udhëheqë e kipë. Shumë ndeshe me udhëheqë. Me udhëheqë ka udhëheqë vetë ndeshe në Prishtinë në tasë. Jo, për këtë kampionat po, mirë po, në të gjitha, do me thonë ndryshime që ka ndodhë i kishte udhëheqë 8 ndeshe dhe 8 ndeshe i ka fitu të gjitha ndeshet. Statistikë. Statistikë, po,
parë, do me thonë, a ka qenë më e logjikshme që të vazhdohet me atë staf teknik, nëse veçarësim thotë që do me thonë ka dhënë dorëheqje, sepse vendi i dy dritës nuk ka mund me ikë asesi. Absolutisht jo. Kështu që ajo është logjika, do me thonë, a është dashme, me gjithë se këta po thonë që e kanë mani, edhe sigurisht jo. Në këtë aspekt, e kom një kontrapytje. Një shërim, për veti, po do me thonë, nuk jo maj që jam kundër trenerve të hujse. Jo, ta më trenerë. Treneri i huj është edhe i Ferizajt, po kërështë... Na po flasim për çka sjell në ekip, jo për i ka vjen. Po, një pytje tjetër atë në këto. Në këtë aspekt, si veprohet nëse një skuadër ka plana fatgjatë, pavarësisht përfundimit, përmendoj pozicionimit në këtë kampionat, normalisht synimi është titulli kampionit, po edhe nëse nuk arrihet ai plani është edicion i ardhshëm, është më mirë atë me marrë një trajner në përfundim këtij kampionati, që ai më njoftë lojtarët, më ditë çka, cilat janë nevojat gjatë afatit kalimtar, cili lojtar nuk e meriton me qenë pjesë e skuadrës për edicionin e ardhshëm edhe me i largu, cili lojtar e meriton me qenë pjesë e skuadrës, edhe në këtë formë ndërtohet një lloj rruge e ti për me u përgatit sa më mirë për edicionin e ardhshëm. A mund të jetë kjo logjika e emrimit një trajneri 3-6-0 të fundit? Ka logjik nëse ajo ekip për shkakun nuk ka, domethënë i ka përmbush objektivin e vet, nuk ka objektiv, domethënë nuk është në objektivin as për vendin e parë, as për të merrë nga liga, ka shumë logjik për shkakun është në mes tabelës dikun, edhe ai vjen domethënë edhe teston ekipin e vet, domethënë. Po kur mbet pa trajner edhe kur je në ndjekje të objektivit, po ke mbet pa trajner, a është e logjikshme me u vepru edhe kësaj? Po mirë, unë para se më alon asistentit. Po unë për mendimin tim, domethënë për mendimin tim. Është dashur me vazhdu me ndimsa, deri sa kanë mujtë lirish me këtë, do me thonë, me angazhu, mirë po ka mujtë këtë tonë kohën me i për cilë ndeshet. Për mendimi thimë, mos me i udheshë ndeshet. Sepse nështë, mas pare që ai shtap teknik që ka qenë, do me thonë, me Afrim Shahin, ajde po e përmenim se ai ka qenë, do me thonë, mas pare i njef ata futbolist, o shumë kohë. Po, ai nuk është targu, ai kam betë ndimës. Krejtë regull, mirë po, nuk mundet ai të ndikoj të për mu ma e lëgjykshme ka qenë, sepse edhe njerë po e them, veni i dytë dritës... Ka qenë i sigur të absolutisht. Asë në asë një moment. Për te ndrimit të trajnerit, realisht se nga ka qenë loja dritës në këtë pjesën e dytë sezonit, dhe me përbërin e futbolisteve që ka, sidomos me disa tri, si që janë edhe Muarem Jashari, Ardit Tahiri, Almir Kryeziu, Almir Ajzera, e të tjertë... Baftiu, po ashtu, cilat të në pretendimit të dritës për, le themi, për dy vitet në vijem, cilat duhet jenë. Normalisht ata do të jenë ndjekje të titullit, por po flas me lëvizjet me futbollist. Kjo gjeneratë lojtarëve që e ka, a është një lloj garancie që drita do të ketë sukses edhe i duhet thjesht pak infuzion, nëse mund të themi ashtu? Jo, sigurisht që infuzioni duhet dhe tani ky trajneri po më i cili ka ardhur, sigurisht. Ideja është a ka nevojë për ndryshime të mëdha apo bazën e ka dhe duhet pak ndryshime. Nuk mendoj që ka nevojë për ndryshime të mëdha, sepse unë ndëgjova edhe një deklaratë të trajnerit që ka ardhur tani i ri, jo sot po javën e kaluar, thotë se te drita do të bëjmë një revolucion. Dhe revolucion, dhe me thonë revolucion... A ka nevoj për revolucion drita, jo? Po unë mendoj nuk kanë, besoj që s'ka nevoj për revolucion, po ka nevoj për që thetë një injekcion në 2-3 apo 3-4 vende, kjo që dhe me thonë ku mendojnë që i duhet, dhe me thonë ashtu trajnerë, sepse... Qendër mbrojtës? Po, në reportin e mbrojtës, okej, dhe me thonë, mirë, tani është ndore në trajnerit të vlerësoj se ku duhet, dhe me thonë ku janë ato pika... Ku ta mërmende aty që ka nevoj me përkurcu? Po mëndaj që në profilit, dhe më thonë, asë i profilit të futbolit në vijen e mbrojtjes, ashtu, nështë edhe një, edhe pse mëndaj që në sulmi ka, e të të ti, ashtu, Bajram, e ka Ajzeraj, e ka Ardit Tahirin, pasaj... Almir Kryeziu, Marko Simonovskin, Baftiu i këli konvertohet shumë herë, dhe më thonë, edhe në sulmus. Disa ndeshë ka lujtë si sulmus i rajshëm, po, shtu që mëndaj që ma te për ka nevoj sigurisht të tonë në reportin e mbrojtjes, si edhe në mesfush dhe shta për një... Po dhe mesfush në po që nuk ka emra gogjat smun në futbolin tonë, sot ka një fëtu që në bashdu bashkëpunimin me Brojen, e ka në Amdinamonin që ka gogja shumë eksperiencë, Muarem Jasharin që ka qenë një për lojtarëve ma në formë, kretë edicionin... Eve lojtari ma i kushtushmi dritës ka qenë para 2 vite, transferi ma... Shtu që mendoj që drita me 2-3 eventualisht 4 përforcime, mendoj që mundet me një katë objektivin e saj, dhe me thonë që të... Qëfar kapacitet i ka për Evropë kjo ekipi dritës? A ka kapacitet me përsërit suksesin e vitit kaluar në Ballkanet? Unë nuk pëthëm të që është i barabart me Ballkanet, sa i përket ekipës. Po, bëshme se arë, një dalem shumë të malë.
Balkani. Një përvojë. Jo, nuk është përvojë, nuk është përvojë. Jo, unë po flas për diçka tjetër. Balkani nis Ligë Kampion, me Balkani e ka një shans me u eliminu. Kurdë se eliminohet Ligë Kampion, me shkon në konferencë. Shkon në konferencë. Po. Drita nuk e ka këto. Drita kurdë se eliminohet një herë, eliminohet kurdë. Jo, po. Na duhet me ditë edhe Drita sa herë që ka marr pjesë në Evropë. Ka kaluar runde, po. Ai ka kaluar runde, po edhe ka luajt lojë të mira, edhe ka luajt lojë jashtëzakonisht. E çart, por rruga e Dritës për fazë grupeve është shumë më e vështirë se e Ballkanit. Që unë ku besoj? Unë besoj më shumë te Drita, besoj për dy arsye. Arsyeja e parë është se e kanë dy njerëz që kanë dhënë shumë për futbollin dhe njohin futbollin. Dy patrona, dy administratorë. Dy njerëz që e njohin futbollin, edhe normal që kanë më bë me siguri kanë më bë aty ku nevojitet kanë më pas ato përforcime. Edhe Drita sa herë që fillon për me luftu për vend parë. Po, ajo është e qartë. Apo flasim për nevojat që i ka ekipi si ekipi, jo si klub përgjithësisht. Aspiratat si klubi janë zakonisht mirë, janë shumë klubi i organizuar, unë po e them. Aspiratat si klubi janë të pakontestueshme. Po flasim për nevojat që ka si ekip, edhe për rrugën që e ka si ekip, sepse Ballkani e ka kushtimisht tonë një mundësi të eliminimit. Kur do të eliminohet Ligë Kampionëve? Nëse eliminohet në rundin e parë, prapë vazhdon Conference League. Nëse eliminohet në rundin e dytë, i ka dy mundësi të eliminimit, se shkon në shkon në Europa League fillimisht. E tek pastaj mund të përfundon Conference League. Sepse jo, struktura më stabile në klubin futbollistik Drita, për mua ka qenë, domethënë është stafi apo domethënë kryesia e klubit në krye më jo vetëm ndar domethënë këto 4-5-6 vitet e fund, më stabile, domethënë ku nuk ka pas tronditë, nuk ka përveç tash domethënë që i ndroi ashtu tre trenera domethënë gjithmonë, këto që tash është në dorën e stafit teknik domethënë ta kryj punën e vetë, sepse këto tri struktura në një klub janë me rëndësi. Sponsori, lojtarët edhe stafi teknik. Edhe të trija këto struktura e kanë një qëllim, mirë po qëllimi domethënë është dhe qëllimi është i njëjtë, mirë po drejtimet e ndryshme, apo puna e ndryshme. Nëse po flasim përgjithësi për klube, jo vetëm për ekipe. Nëse për Dritën ajo ka qenë struktura më stabile, a ka qenë struktura më labile për Gjilanin këtë edicion, sidomos në aspektin financiar pikërisht ajo. Po mirë tash. Ngjesa e qëndrueshmërisë edhe e devotshmërisë së kryesisë ose pronarit të klubit, edhe pastaj labilitetet që e ka pasur në formë skuadra. Po e vërtet, a ka orë pikrisht për i kësaj? Me gjitha te, do me thonë, prapë Gjilani dhe me ato të lëshe që i patë, do me thonë, arriti objektivin, do me thonë që dalë në ashtu. Edhe pse objektivi, kjo është objektivi pranverës, objektivi i vitit kalun ka qenë titulli. Po, me ato synime e ka nisë. Mirë po, me gjitha te, kur ka orë veç në atë pozit, do me thonë, atëre veç, do me thonë, prapë poshtë një dikun kishen barabart me cilin Ramadan. Trenerit ka qenë pe fillimit të kampionatit. Po, ka qenë pe fillimit të kampionatit, se kjo Ramadani ka qenë pe fillimit të kampionatit. Gjysmë sezon apo pe fillimit? Jo, prej ditës të parë të edicionit 2022-2023, se kjo Ramadani ka qenë. Problemi ka qenë aspekti financiar dhe rënja që e patin në pjesën, sidomos pjesën e fundit të pjesës vjeshtore të gara. Verëm, kur jemi të Drita, ta shruke di gjysë sezon. Jo, ka qenë pe fillimit. A do ta përsëris atë që thamë, dhe me thonë që gjithdo herë është të kualifiku, mirë po Drita në futbolin tonë Kosovar, dhe me thonë e ka rang listë, dhe me thonë e rang listë në evë është në vendin e 199, prej ekipeve shqiptare, dhe me thonë në 4 vendet e para janë 4 ekipe shqiptare, Shkëndija vendin 151, prej 423 ekipeve, dhe me thonë 174, vendin 74 është Laçi, 185 është Shkupi dhe Drita e jonë është në... Drita ka rangu matë mirë, sepse vetë pas viti ka kalu spaku një tërë, dhe ka marrë pjesë gjdo vjetë në gara në komentare. Koeficienti prej 5 vitë. Dhe kjo do të ndimoj në shërt, pa fije dushimi. Si do mos në dhe të ekipe që të shqiptare i kemë në Evropë. Dhe të ekipe shqiptare janë që marrën pjesë në Evropë. Për në interesojnë Kosovës, 4 mjaftjen. Fole për Gjilanin për në aspektin futbolistik edhe të ekipit, fole për problemin se klub, për në aspektin e ekipit, qëfar kapaciteti ka kjo ekip aktuali Gjilanit dhe qëfar futboli ka zhvillu në fakt në edicionin 2022-2023, apo është fështir me e thonë sepse problemet tjera kanë ndiku edhe në paracitet të ekipit? Jo, atonën profesional dhe me thonë se ashtu referohemi lojës e Gjilanit,
Ate që e them dhe me thonë për dritën edhe për ashtu Balkanin, Gjilani dhe këta e kam pati lë ashtu karakteristike ku ashtu me pa mirë, po me thonë intensa, apo dhe me thonë ajo loja kryesore e Gjilanit është bazu ka krahët, dhe me thonë në loje në ajrë, e që dhe me thonë i ka pas edhe dy ashtu më prajs yli, dhe me thonë në Hoxhën, ka hana e maj dhe Islamin, dhe me thonë ka hana e djatë, po ka hana e djatë, edhe pse nuk kanë në ajrë ndoni larsi ndoni do më thon ashtu mirë, po e kemi me Vlan Zekën i cili do më thon Solomon Desa i Nimburg koja rrezikshëm ka qenë burg pak punë burg i cili është kthy, po nëse zgaboj tash ka dalë, po dhe me Vlan Zekën i cili ka një shputje ashtu naj, do më thon ka perceptimin, do më thon pavarësisht se nuk ka gjatësi, po është prezantori, ka perceptimin edhe një shputje të mirë që ndoshta 70-80% të golave ka shënuar edhe në naj, do më thon me kokë, kështu që mendoj që edhe Gjilanit sigurisht që do t'i duhen ashtu për forcime. Tash varet se edhe në këtë aspektin, edhe për Gjilanin do t'jetë do më thonë motiv ashtu, se në Telashe që i ka pas, do më thonë që është tani pjesëmarrës në garat ndërkombëtare, është edhe për tani një motiv shtesë. Tugazini? Çfarë futbolli ka rezultuar sidomos pjesën e dytë të sezonit? E nisi shumë keq edicionin, po atë 2 pikë pas 8 xhirosh ndukët. Pastaj disi u stabilizua mbjesht, por jo gjithas me aspirata, kurse në pranverë tregoi futboll goxha më të mirë. Realisht dallimi ndërmjet Dukagjinit dhe Prishtinës, po më intereson si sheh ti dhe çfarë ka pas më shumë Dukagjini që arriti të dalë me endin e katërt? Jo, Dukagjini, përparësia Dukagjinit ka qenë sepse Dukagjini ka pas shumë pak të më thonë transfere që kjo ekip 89% ka qenë edhe vitin e kaluar. E kanë pasur një trener, domethënë Armenin Dallkulli, që edhe viti i tretë domethënë u dhëç ekipën. Derisa te Prishtina, e ka marrë nga liga pas shkoi finalet kupës, tash dy ditë në Superligë. Ashtu 16 transfere në sezonin ashtu verore, nëse ashtu na kujtohet. Numri sakt se di po shumë ka pas. 16, saktë di 16, e që është shumë shumë, do thashë më vështirë domethënë të komponohet ekipi aq shpejt, e që në sezonën pranverore tani veç Debatiku mendoj që është tash deri te një ekip ashtu domethënë që për afërsisht. Dy prej futbollistëve tut preferum që ke pas sekretar Dallko dhe Curi. Po mirë, mua edhe shokt mirë, po që në fund Dallko e mundi. Mua më vjen mirë, po saqë është domethënë ashtu që po Zenë trajnerit ja kanë filluar ashtu shumë në. Se ti po dogo se po bëhet trajner më i mirë. A, aty nuk mund me ditë, jo dëshiroj dyve ashtu po më dhe ashtu sukses, mirë po. Po suksese më shumë çaj po, më kanë më vjen. Unë besoj që edhe Prishtina është aty, domethënë mund të thash me ato se edhe te Prishtina si duket janë të telash të tjera, mirë, por në atë aspektin profesional unë mendoj që Debatiki ashtu e ka kthy ashtu një dhe ka bën një përbërje ashtu për respekt edhe në pikpyetje organizative, nëse Prishtina domethënë i përmbush ato po më ndaj këtu objektivat, unë mendoj që Prishtina mund të vitin ashtu, domethënë të jetë një ekip ashtu shumë ashtu cilësore dhe shumë konkurruese edhe për vendin e parë. Po nëse flasim për skuadrat e pjesës të dytë tabelës kushtimisht tonë, a mund na më thonë që Malisheva sukses e Llapi o dështim? Malisheva me përfundu edicionin vend 6 me këto të Telashit që i pati. Po. A është sukses? Malisheva në finish tani, do më thonë, këto 2-3 ndeshjet e fundit, do më thonë, 5 ndeshjet e fundit, po ti bajak i parasit. Mirë, po sa që është, do më thonë, me fitore, që në Gjilan, ashtu, do më thonë, ashtu iki, ashtu i bararët, iki edhe ajo ishte një, ashtu po më dhe një motiv, edhe në pitpamje psikologjike, do më thonë, që sepse me mujtë një dritë, do më thonë, e cila është konkurent për venë në parë, do më thonë, është edhe motiv psikologjik. Kështu që mendoj që i shfrytëzoi edhe pse edhe Malisheva nuk e ka një ekip ashtu dobë, do më thonë, e ka një ekip ashtu solide, kështu që do më thonë arriti me... Përfundimi mirë edicionit nga Malisheva, a e demanton pak atë teorinë që nuk bën shumë i ndru trenerat, se Malisheva e ndrojt tre trenerë këtë edicion. E nisi me Thaçin, e vazhdoj me Sërmajgjajnë dhe e përfundoj me Sokolin. Po mirë, mendoj që aty në shtatë edhe këta dy trenerët të cilët kanë qenë para prak, mendoj që kanë kontribu në formimin e kësaj ekipe. Po duket me tre trenerët, tret ka pas atë po, pak sukses, po vetësh tre trenerët mirë që kanë kontribu në formimin e ekipe mirë, po normalisht që edhe tani edhe domethënë edhe te Bylbyli tani domethënë kanë formuar përveç asaj ekipi, domethënë kanë formuar edhe rezultate, vërtet kriju rezultate të cilat domethënë kanë shtu për shtatë sepse objektivi i tyre ka qenë domethënë që të shpëtojnë ashtu nga më e keq apo edhe nga barazhi. Kështu që them me Llapi evropian, a dështim? Llapi evropian. Me kry kampionatin mend shtatë. Llapi
Mirë, Lapisi, zakonisht, dhe me thonë, gjithmonë është një ekip, ashtu, din, ashtu, të befasoj mirë, po për të mirë, mirë, po din të befasoj. Din të befasoj, a për të mirë, a për të kesh kursi të jetë, për të befasoj sigur, ta? Jo, dhe me thonë që nuk është një ekip stabile, dhe me thonë, nuk është ekip stabile. Ashtu, stabile, që e kap kontinuitetin. A ka identitet në njojnë, Lapi? Se nëse flasim për që i duhet trajnerit kohë gjatë, nuk po besoj që në këto 23 vitet pas luftës ka pas klub në Kosovë që ka mbajt një trajner ma gjatë. A ka mbrija me kriju në identitet në lojën e vetë, e ekipit që u dheq, Patatina? Mendoj që Lapi... Apo identiteti Lapit është që nuk ka identitet? Jo, Lapi ka një ashtu loj me kundërsu në mjaft mirë, mjaft të shpejta. Mirë po mendoj që i duhet... A ka organizim defanziv? I duhet në defanziv, duhet... A ka organizim defanziv? Në aspektin taktik, në pjesën defanzive, shumë dhe më dhe një duhet të përmërsoj lojën. Sepse sot, nëse... pak e kom marita që, dhe më thonë, edhe ato gollin e 2-3, dhe më thonë, ishte një, ashtu po mdoj, një mbrojtje, dhe më thonë, e rështume, renditur, dhe më thonë, në mënyrë, jo, ashtu korekte, dhe më thonë, edhe prandej edhe dhere të gollin 2-3, ashtu i... Patatina, pat mytë me batuta, këtë profesori, të ashtë të këshirë, që abit thotë, bilbili. Lohet e karata, vështaj e s'ka. Mëndoj që, papi, posa që në aspektin defanziv në pjesën taktike, mendoj që duhet të ndryshojësh, do të më thonë ta përpërsoj dhe, po sa qërështë thëmë në atë rënditjen e futbolistëve, duhet ashtu përmdej të... Je i kujdesrëm në formulimin e fjalive, edhe goxha diplomat. Je goxha diplomat edhe i kujdesrëm në formulim të fjalive edhe në shprejet mendimit. Po mirë, na për Tahirin s'kemi që ka të thonë. Jo, po plasë për gjithësi, jo veç për pjesë. Po më duke të Tahirin, mirë, po mirë, Tahirin është taj, do me thonë që, mirë, të përparësia ti është taj nuk... Shkolle vjetër, kogja vjetër. Në mënyrë psikologike... Në vjetër pak ma mashtiri hymë me njerën polemika. Psikologik është i zhgarkun, do me thonë, nuk... Si tu të zhgarkimit, ta? Po, pra ndaj, taj është që mirë. Perizaj? Qëpar për shtypit ka lëmë Ferizaj edhe a ka jashtë zakone shumë dalim, jo veç në pikë, po edhe në organizim edhe mjënën se si luan ekipi i vjeshtes edhe i pranverës. Po vetë fakti, ashtu po mëndaj që do me thonë, thamë që në pranverë kanë inkasu 28 pikë, do me thonë që kanë pas ashtu ndryshime pozitive, që duke të edhe në organizimin, në vetë organizimin ashtu klubit, në organizimin profesional, mirë po dhe në organizimin e lojës, në pjesën profesionalet e lojës. Sepse të gjitha dhe më thonë ato mirë. Mendoj që te, kam thonë, po e përsëris prap, jo për me kuta di une mirë, po mendoj që edhe te Arbënori, Morina, sa ka qenë, Ferizaj ka pas një loj ashtu në kreative. Mirë po, tani qka, mendoj që është ka ndryshu të panadishtë, ajo loja obliguse te Ferizaj ka qenë në maksimum, kur thonë loja obliguse, dhe me thonë, detyrat të cëtat i përcakton trajneri, dhe me thonë, ka qenë në maksimum, dhe me thonë, të ashtu, po dhe me thonë, qëllimi i futbolistëve ta qenë në përmbushin e tërë në mënyrë maksimale. Pra ndaj aty ka qenë ashtu një point, edhe ka qenë edhe ashtu fati i tyne që dhe me thonë, kanë fillu mirë ashtu pranverën dhe ajo i kanë bajt dhe me thonë në objektiv dhe me thonë që të vrapojnë apo të pasë rezultateve e që them ashtu jë ashtu arritën qëllimit që të vinë edhe deri në barash. E tash barashin të shofim se si do. Absolutit. Një fjallë për Tahir Batatina në gradë. Batatina, për mu, i ka dy sene shumë të maja që shumë pak trenera kanë pasme. Në a i ka investu, se a i është normal edhe investitore edhe trener. A i ka investu, jashtë për një kohë, ka investu edhe infrastruktur edhe në ekip. Ka një shumë të një onë pozitive cila investonë edhe në dojtarë të ri, edhe i mbledhë do të ri në për klube, që është një përparësi shumë e madhe e tina, se nesër mas nesër... E të skore, sa kem duvojt e lapi për tash? Jo, po mra menë që tash për Batatina. Dy skuadrat e larguara nga Elita, Trepçat dhe Drenica, po besoj që edhe në ndërmjet tyre, dy skuadrave ka shumë dalim, që pasirohet jo vesh me pik. Qëfar i mungoj të 89 që është shumë apër sësa Drenica për të arrujtë statusin e antarit të Superligës? Mirë, dhjetë që Trepça, gjithësish Mitrovica, dhe më dhe më ka si tradit, ashtu standard, lojnë ashtu kreative, lojnë ashtu të bukur për përsy. A është mungesa e përvojës të futbolistëve? Pikë kërështë aty do është ta medalë, vravo bajram se ashtu, dhe më thonë, normalisht je ma i ri. Pikë kërështë i ka penalizu të thëmë përvoja, dhe më thonë, një ekip
ashtu e re, e cila them nuk ka pas ashtu paraqitje ashtu shumë të dobta, shumë herë ka pas edhe paraqitje ashtu të mira. Mirë po që ju kanë sidomos kundër Llapit. Ju ka pas paraqitje shumë. Ju ka mungu përvoja. Edhe mendoj që i ka penalizua, do më thonë mungesa e mba, e që do më thonë që i ka shku ashtu në Shqipëri, mendoj i ka mungu ashtu të jetë. Në posa që ishtë në realizim, e që të ke funit loja luje, do më thonë për të shenua. Drejtë që ka pas disa loje jashtë zakonisht mira. Mira, e, i ka pas 2-3 loje që datë ka vëdhejt gjithmonë, 2-0 dhe i vonë dhe i poshtë dhe i realizim të sotit. Edhe për jashtim të saj loje sotit. Sotit na folëm më heret, po po thonë që ka pas jashtë zakonisht loje mira. Si klub, sepse të dhesh me klubet e mëdha dhe ka 2-0, por normal në fund, ajo është pra përvoja e lojtarëve. Dritën patitën në farforme të otë nëse. Përvoja e lojtarëve normal që kanë ndiku. Kanë ndiku i asë zakonisht shumë edhe kur e lëshun lojtarin numër 1, cilën për shamu shumë nga bu, e cilën për ty në më varke krejt sulmi, mba, unë e besoj që ajtë po të ishte, me siguri kjo gol diferencë do të ishte edhe më e madhe. Po mendon atë lojtarin mba që lëshojnë që shkojnë në Shqipëni. Po po mendon qenë diferenca çfarë? Po mendoj që me siguri kish pas pika më shumë edhe për ti, se ka qenë një gol shënues jashtëzakonisht i mirë, që ka bërë ka bërë diferencën në futbollin e Kosovës. Absolutisht. Dhe Drenica që po bien Drenica, si do ta them edhe në fillim që domethënë që për herë të parë domethënë largohet ashtu në nga liga, një Drenica që është totale organizimi i klubit sidomos në pranverë. Po më duket që aty mendoj që në klub domethënë mungon ashtu organizimi, ashtu organizimi është profesional. E pastaj nuk e di edhe në këtë po mendoj ndrimin e trajnerëve ja kanë qellu apo jo, sepse mirë pa qëllim tani ashtu po mendoj që ta kritikojmë apo dhe mirë po këtë dëllovën e kanë pas edhe një vit përpara se zgaboi dhe devullin. Më fal, devullin po, devullin një vit përpara ku gati në atë kohë ishin gati edhe në barazh, mirë po pastaj nëse jo s'po gaboi për Samiu Sermaxhaj, domethënë i cili shpëtoi edhe prej barazhit për prej po. Dhe nuk e di tani pse ka qenë edhe angazhimi prap ashtu i njëjtë edhe pse na ashtu nuk mund të ashtu fajsojmë vetëm ashtu po me trajnerin, mirë po sido që ti gjithmonë domethënë pika kryesore apo pika kyçi domethënë po sa që është kur nuk shkon atëherë është target kryesor domethënë. Një trajner është drenic, një trajner është drenic që mund të më punu edhe me pas sukses. Veç Tahiri. Okej, okay, bëj fami ta zgjoj po. Se i vetmi trajneri i cili gjen mentalitetin nuk me rroj. Edhe i vetin që Tahiri gjen dhe lojtar gjeta. Nuk është në klub, ato janë domethënë. Nuk është çështje rrymave se kush e kontrollon. Sa ka qenë Tahiri ka pas jashtëzakonisht lojë të mira. Jashtëzakonisht lojë të mira ka pas. Meqet janë çka grupi lojtarësh, nuk është çka thon ka shkuar lojtar shumë. Edhe vitin e kaluam kemi thon, jo që kemi thon ka qenë vërtet që Drenica ka pas një lojë shumë karakteristike, kreative, domethënë një lojë të edicionin para prak. Para prak, po, para prak, po. Mirë po, ja që... Nuk e kanë rujtë. Ismail, fole, ko shumë edhe për analizë të ekipeve, ajtë bëna pak analizën e referimit. Lojtarë me si, dhe trenerim kënë? E di. Si ka qenë nivelli i referimit në përgjithësi në këtë edicion? Une... Për te në pakën të varit. Personalisht e kom bërë një farë analizë vetë, në basë që tyre... Po, apëna kam gjitha, sëndash. Po, çdo dile, normal që dush me ditë dhe pak. Unë besoj që referimin ka qenë në notë kaluse, në përgjithësi. A duhet jemi të kënaqur me një dysh? Jo, nuk duhet jemi me 2-5. Jo, nuk duhet të jemi të kënaqur, por duhet të punojmë më shumë. Se nuk kalosh është edhe dyshi. Duhet të punojmë më shumë, edhe normal që besoj që unë me një ndeshje dy që kanë pas ndikim në rezultat, por ata gjyqtarë janë dënu, të tjerat lojë nuk kanë pas. Po flasim në aspekt përgjithësi. Përgjithësi është u punu jashtëzakonisht shumë, është u punu me refer edhe të ri, edhe me të çdo region, edhe besoj që sa i përket gjyqtarëve, Kosova nuk do të ketë problem shumë vite. Ti na tha që është një notë kaluese por duhet të punosh shumë. Cilat elemente atë duhet më u përmirësu më shumë gjyqtarët në futbollin e Kosovës? Cilat janë elementet në të cilën kanë nevojë të përmirësohen më shumë? Që unë më thon prapë ata të punojnë sa më shumë të lexojnë sa i përket literaturës, sepse këta e kanë 2-3 ditë i bëjnë para kampionatit, i bëjnë disa seminare që do të jenë pej instruktorëve të huaj, por ajo nuk vlen. Edhe sa më shumë. Ajo vlen, por nuk mjafton. Nuk mjafton. Nuk vlen për ditë të ditës se s'mund të shkurgjoj me bë. Ajo normal që mjafton. Merrni një njoftim tri, merrni një njoftim tri. Edhe aty zakonisht tipin ato ndryshime të cilat janë 2-3 apo në çfarë. Por unë prapë them që duhet të punohet më shumë në çdo aspekt. Duhet të punohet edhe në fush, po duhet të punohet edhe në teori.
edhe a duhet aty kem njerëz që për shembull janë tash edhe të trajnu edhe mes besoj që shumë shpejt do të kem edhe sa më shumë një pyetje nga perspektiva krejtë jashtme a duhen me përmirësuar jashtëzakonisht mënyrën e komunikimit që kanë qoftë me futbollist qoftë me trajner a janë kozamatosh për sa që duhet absolut veç po e portasin lojtarëve Ismail absolut çashtu jo plot si më kon mësues unë e marr një gjyqtar e marr shumë të mirë se do mos gjithmonë në kokë kam të referin të Francës. Po më ndër kontar? Po, atë të Francës që referoi tash. Clement Turpin? Po. Ni refer shumë gjakftoft, ni çfarë shpjegon vendimet? Po. S'pa ku kapitenit bile. Po shpjegon edhe shpjegon mënyrë. Ose edhe nëse nuk i shpjegon mos më i burtit. Unë kam pa disa be referet tonë që për shembull e çoi gishtin, është shumë shumë keq është me çoi gishtin, shumë është me ia vit gishtin. Kanëra më shpobes ku pjam shojnë lojtarëve. Po. Përpara ju jeni tut për lojtarëve, tash lojtarët po tutën për referve. Shumë, edhe këto e bojnë zakonisht e bojnë këta që jam menojmë që janë shumë shumë referë të ndaj, mos harro. Po i marr pa pa janë apo këta që kanë pak një shej më të madhe, këta mendojnë se duhet patjetër, por gishti është shumë shumë është sen i keq, sepse është një farë nënçmimi. Po, të flasësh me kapitenin dhe me lojtarin në mënyrë sa më se pe shopin edhe në Evropë, si dhe për shembull afrohet edhe po ka komunikim. Ja shpjegon detale për shkak nëse gabon i faulli thotë çure e ke bën një atje, një atje, një atje. Ose ky është vendim. Edhe pse tash nuk ka gabime shumë sepse është vari i cili është të përmirësuar. Po ki kohë për shembull edhe vari për çështje kushtimisht tonë çështje madhore, po tash një faull aty, një faull këtu, ato janë prapë në kompetencë zyrtare. Faullat janë prapë në kompetencë referit, normal. Ço ti shoshulli? Po, po, urdhë. A, dashë të shtosh diçka? Jo, jo, urdhë, jo. Jo, besoj që nëse s'ka diçka për shtu, jo, ta kom, domethënë, është një gjë e mirë për ashtu futbollin kosovar, që kemi katër ekipe, domethënë do t'i kemi në gara ndërkombëtare, kemi shans ta kemi edhe ekipin e 5, nëse domethënë Gjilani e fiton ashtu po mendoj kështu kupën. Jo, apo jo, 4 është definitivisht. 3 3 janë prej kampionatit edhe fituesi i kupës. Po, nëse fituesi i kupës është kualifikuar nga kampionati, atëherë shkon ekipi i 4 në tabelë. I 4 në tabelë, po. Do të thotë që nëse shkon Prishtina, nuk shkon Dugazhini. Nuk, po. Shkojnë vetë 3 edhe Prishtina. Domethën ka 4. Mirë, dhe ajo është domethën një nëse Prishtina e merr kupën, Prishtina nuk ka marr licencën për të luajtur garat në Evropë. Po, pe llogarisë që po, pe llogarisë që kanë. Po ti shkon ekip tjetër. Po. Po. Me fitusi kupës edhe 3. Fitusi kupës edhe 3 kampionat. Është gjë e mirë që kemi 40% të ligës, domethën pjesëmarrës në garat ndërkombëtare. Domethën prej edhe te kështu që është një gjë shumë e mirë dhe besoj që pa këtyre informatave që po jepin edhe që po lexojmë, tu veç po 10-4 që shkojnë, shkon Ballkani, Drita, Gjilani edhe dhe nëse nuk ka si nuk erdhon vendimin e Federatës së Futbollit të Kosovës atë bie Dukazini. E gjasat më erdhuat vendimin 0. Mirë, atëherë të faleminderit shumë zotë Shosholli për gjithë fillimin që e ke bërë. Zotë Kasumi, të faleminderit po ashtu shumë edhe nga ju për gjithë kontributin që e ke dhënë në përgjithësi gjatë tërë edicionit. Zotë Shosholli, ju keni qenë bashkëpunëtorin ngushtë ynë për gojat gjatë jove stani. Ju faleminderit shumë. Vazhdojmë edhe pak me rrjedhën e emisionit, do të mbesim edhe pak tek futbolli, do të shohim kronikën nga ndeshja e barazhit të dy skuadrave të ligës së parë, përkatësisht skuadrave të rënditura në pozicionet e dyta në grupin A dhe në grupin B, Lirisë dhe Ulpianës. Ndeshja është zhvilluar ditën e shtunë në stadiumin e Klinës dhe që u fitua nga skuadra e Lirisë me rezultat 3-1, që tashmë një vend në Superligë do ta kërkojë në përballjen e vet me Ferizaj në fundjavën e ardhshme. Liria Prizrenit është vetëm edhe një ndeshje larg rikthimit në elitën e futbollit të Kosovës. Prizrenasit e fituan ndeshjen e parë të barazhit të ligës së parë ndaj Ulpianës me rezultat 3-1 në duelin që u zhvillua në stadiumin 18 Qershori në Klin dhe që u dominua nga Prizrenasit nga fillimi e deri në fund. Liria dhe Ulpiana dolën në kampionet të grupeve të tyre në ligën e parë, andaj përballja e tyre ka dhënë përfitues skuadrën Prizrenase, që tashmë do të luajë edhe një ndeshje kundër skuadrës nga Superliga, që do të përfundojë në pozitën e 8 apo në atë të barazhit. Për skuadrën e Lirisë që u përkra nga një numër i madh shikuesish, gjërat filluan të rrjedhin suksesshëm në fillim të ndeshjes kur Edmond Lika i shënoi në minutën e 4. Në fund të pjesës së parë, Persia u dyfishua nga Petrus Megameno dhe në fillim të pjesës së dytë për rezultatin 3-0, u përkujdes Djallor Beseni që shënoi nga një pozitë vështirë në minutën e 52. Ulpiana arriti vetëm të angushtojë rezultatin, por pa e pasur forcën të kthehet në lojë deri në fund. Me këtë triumf, Liria synon të rikthehet në elitën e futbollit të Kosovës pas një kohë të gjatë, për herë të fundit në Superligën e Kosovës,
Skuadra Prizrena se garoi në edicionin 2018-2019. Koha për futbolin evropian, për të parë rezultatet dhe tabelat në top 5 ligat e futbolit evropian, disa prej cilave veç janë përmbyllur këtë weekend, pa fije dyshimeve, mendja në futbolin evropian ishte vetëm në Bundesliga, sepse pati rezultate jashtëzakonisht interesante që e hoqën titullin e kampionit Borussia Dortmundit, por jo veç për titullin e kampionit, por pati rezultate të ndeshjeve, gogjat, le të themi, fair play edhe në pozicionet e fundit në tabel në Bundesliga, sepse Stuttgart nuk arriti dot të merrte fitoren që aq shumë i duhej për të siguruar qëndrimin e elitës, të tash do të luajë edhe ai në barazh. Por do të fillojmë nga Premier Liga për të parë se si kanë luajtur skuadrat e Premier Ligës në ndeshjet e tyre të fundit për edicionin 2022-2023, pra ndeshjet e xhiros së 38. Rezultatet janë Arsenal Wolverhampton Wanderers 5-0, Chelsea Newcastle United 1-1, Aston Villa Brighton Hove Albion 2-1, Southampton Liverpool 4-4, Manchester United Fulham 2-1, Everton Bournemouth 1-0, e fitore që Evertonin e mba në elit, Brentford Manchester City 1-0, Leicester City West Ham United 2-1, nuk i mjafton kjo fitore Leicester City për të mbetur në elit, Crystal Palace Nottingham Forest 1-1 dhe Leeds United Tottenham Hotspur 1-4. Pas 38 ndeshjeve, veç është ditur më herët, kampioni Manchester City në Champions League do të luajnë Arsenali, Manchester United dhe Newcastle United, kurse prapë atyre në garat evropiane do të janë Liverpool, Brighton Hove, Albion që, dhe Aston Villa që përfundojnë kampionatin e pozicionet 5-6-7 nga Premier Liga për edicionin 2023-2024, largohen Leicester City, kampioni edicionit 15-16, Leeds United bie prapë në Championship pas 2 edicioneve në Premier League, që e përmbyllë edicionin aktual me 31 pik dhe DA para prakeshtë do të largohet Southampton që e mbyllë kampionatin me 25 pik. Tashmë jemi në elitën e futbolit spanjol, janë zhvilluar takimet të xhiros së 37 në Spanjë, pra nuk ka përfunduar akoma kampionati, Sevilla Real Madrid 1-2, Almeria, nëse mund të ma këtën edhe njerë se e largut shpejt, Almeria Valladolid 0-0, Vallecano Villarreal 2-1, Getafe Osasuna 2-1, Cadiz Celta 1-0, Barcelona Mallorca 3-0, Valencia Espanyol 2-2, Atletico Madrid Sociedad 2-1, Girona Betis 1-2 dhe Athletic Club de Bilbao Elche 0-1. Në tabel, në elitën e futbolit të Spanjës, 1-0 para përfundimit të kampionatit, kampion është konfirmuar Barcelona që ka 88 pik, Real Madrid është i dyti me 77, Atletico Madrid ka 76 në vendin e tretë, Real Sociedad ka 68 pik dhe është skuadra e 4 që do të përfaqësojë La Ligën në Champions League. Në garat tjera evropiane, pra Europa League dhe Conference League, mbesin Villarreal, Betis e Osasuna. Nga elita e futbolit të Spanjës, në edicionin pasues, tashmë veç është konfirmuar largimi e Spanjolit dhe Elqës, Valladolid mbetet me shpresa dhe është duke dueluar me Celta Vigon, Almerian, Valencian, Hetafen e Kadizin, pra gjitha këto skuadra e në kombinim që njëra për tyre të largohet, dhe të shohem se çfarë do të sjellë gjiroja përfundimtare për katësisht e 38-a. Edhe në Itali, gjiroja 37 u zhvillua këtë vikend, pra e para fundit, rezultatet janë Sampdoria, Sassuolo 2-2, Spezia, Torino 0-4, Salernitana, Udinese 3-2, Fiorentina, Roma 2-1, Inter, Atalanta 3-2, Verona, Empoli 1-1, Monza, Lecce 0-1, Bologna, Napoli 2-2, Lazio, Cremonese 3-2 dhe Juventus, Milan 0-1. Pas 37 gjirosh, Napoli është konfirmuar më herët kampion, një vend në ligën e kampionve e ka siguruar Lazio, e ka siguruar po ashtu edhe Interi, e tashmë definitivisht edhe Milani, në pozitat pasuese mbesin Atalanta, Roma e Juventus, kurse nga elita e futbolit italian largohen Cremonese dhe Sampdoria sigurt, ndërkasë në gjiron e fundit do të kuptojmë sa do të largohet Spezia apo Verona, kurse Lecce tashmë e ka siguruar mbijetesën. Nga elita e futbolit italian, kalojmë në elitën e futbolit gjerman, që thamë se pati finisht jashtëzakonisht dramatik, gjiroja e fundit e 34-ta, Eintra Frankfurt Freiburg 2-1, Stuttgart Hoffenheim 2-1, Köln Bayern Munich 1-2, Bochum Leverkusen 3-0, Union Berlin Werder Bremen 1-0, Wolfsburg Hertha Berlin 1-2, Borussia Mönchengladbach Augsburg 2-0, Leipzig Schalke 4-2, Borussia Dortmund Mainz 2-2.
Ky barazim, Dortmundin e la pa titull të kampionit, në pik të barabar të Bayern Munich doli kampion, sepse pati golaveraj më të mirë dhe po e shojmë pra gol diferencën 54, Dortmund ishtë 39, e po ashtu edhe në duelje direkte, Bayern ishte skuadrë më e mirë. Në Champions League edicionin e arshëm do të luajnë edhe Leipzig dhe Union Berlin. Kursën e gala tjera evropiane Freiburg Leverkusen e Frankfurt, ndërkaq nga elita e futbolit gjerman definitivisht largohen dy klube me shumë historie, Schalke e Hertha Berlinik, ndërkaq Stuttgarti do të luaj në barazh me skuadrën e tretë në Bundesligën e dytë. Dhe në elitën e futbolit francez, gjiroja e parafundit, Lille Nantes 2-1, Lens Ajaccio 3-0, Montpellier Nice 2-3, Lyon Rennes 3-0, Toulouse Auxerre 1-1, Angers Troyes 2-1, Strasbourg Paris Saint-Germain 1-1, Olympique Marseille Brest 1-2, Rennes Monaco 2-0, Clermont Lorient 2-0. Në elitën e futbolit francez është konfirmuar kampion skuadra e Parisit, pra edhe pse ka mbetur 1-0 për të zhvilluar Parisi, është i konfirmuar si kampion, Lens ka 81 pik, Marseille 73 dhe këto skuadra luajnë në ligën e kampionëve edicionin pasues, Lille, Rennes e Monaco në gara tjera evropiane, ndërkaq nga elita e futbolit të Francës në këtë edicion janë larguar, në faktin përcaktuar më herët skuadrat e larguara, ato janë Troyes, Ajaccio dhe Angers, që kanë diferencë me Nantes që është në vendin e 17 e Auxerre që është sipër tyre. Edhe pse elita e futbollit francez në fakt do të ketë ndryshim edhe nga edicioni i arshëm në vend të 20 skuadrave do të jenë 18 siç janë në Gjermani e jo siç janë në Spanjë, Itali e në Angli nga ato 5 ligat e futbollit evropian. Shikues të nderuar, faleminderit shumë për vëmendje, ju lëm në shoqërim me programet e radio televizionit 21. Natën e mirë dhe mirëmbetshi.